Ati luan interesat e Amerikës me Rusin, se Kosova në kufit e vetë është. Po zhvillimin e saj është e për mirë, apo? Shteti panvarë e kanë shpallur, po tani sikur Albin Kurti flet për mëna kufive, mbrën kufit e vetë. Edhe Albin Kurti se kanë qefë Europës edhe bashkume, për shembull, pse mbrën kufit e vetë. Beson në një Shqipëri e tjetër? Ato duan lut Kosovën si mas interesave vetë. Se edhe Gjermania lindore ka qenë dikur e bashkimi sovjetik. Kur u nda, tani a pitë Rusin që të bëmë jo? Edhe Kosova nda tani, a kufin vete. Që të pitë Serbin që të bëmë jeti? Ato e në popullë si gjonë, shku janë pakistat tonë, e në ato. E një gjithë statut përdoret. Beson në një Shqipëri e tjetër bashkimi në... Vëllë, Europa ka, e kash, se ti nuk e di për Europa e ka cëptu dhe a vështirë. Ato që e kanë cëptu, a vështirë. Nëse bashkohet Shqipëria me Kosovën, po kush do ta qeverisë? Më mirë, ta të Shqipërisë, politikanët të Shqipërisë? Jo, vetëm Albin Kurti mund ta bëj. Shqipërisë, jo, se ka korrupsioni më i madh në Shqipëri, në Europë. Në të mirë të kombi, shqiptarë të Shqipërisë dhe shqiptarë të Kosovës, çfarë duhet bëj? Bashkimin. Një urim për Kosovën? Mos kenë kufin. Pavarësinë e kanë marrë, po duhet me e përdorë për interesa fuqit e mëdhaja. Një urim. Urim që të bashkohen sa më shpejt. E të jenë shqiptarë sa më të bashkohen. Për çfarë janë shumë e keqë.